Përshëndetje tonë, ku jeni youtubera, ku jeni gamera, mirë sartë në Gamecast TV, unë jam Meci, po vazhdojmë me pjesën e 10 me Resident Evil. Njerë për njerë s'na vyn këto, e kem kodin që na i ka jep ai zotnia. Po shkojmë atje direkt. Në atë fotografia ku i kena pa një 408, asy shke për të kumë përshume di ka një 408. Prit. Ka shkova unë e kështu mëre. Po një me do të me shku krejt në bas. Ty nuk të shpërtheva, a? Mirë, më do këtë tjera krejt veç për që të dyjet si kom shpërthy. Ju më këthy shumë bas. Po puna që me bo save në të në pjesë i ke. Po tash, ka njerë po më vanon në zoni nuk di pse, kur po blokon loja, kur ju më të lutë kështu normal, miro, kur po blokon loja, po më bachet zonin në bas. Zoni i s'pun përshtatet me fotografi, po s'koder, që po i kapak. Po 18 minuta mu i me nxeru facecam edhe të na po më nalet, që që tash këtu duhet me jep. Që shke, një, katër, po që shme shly. O, që sa se kom një që të zoje. Ku, pi Resident Evil nishit e i. Një, 4, 0, 8. U kry. Buddy, this is a test of skills, so no cheating. That shit you're carrying, get rid of it. Tha. That shit you're carrying, get rid of it. That shit you care. That shit you're carrying, get rid of it. Këtë mutë sa që pëmë banë, largohë. Ha. Hajde po pronë tash. That shit you're carrying, get rid of it. Po dufka në është ta krejtë mëre. Ku kuton këto sende i kumboje? Që u qel dera e? E, jo, pet duhet me bu këto? Qërë kë? Ej! Derën në lopo. Që a kem këtu? Për që ja po bjen uj. Pet uj bre. Që kjo s'po punon? Që po shumë? Kiss my ass. Ethan, language. There are children in the building. Sure. Somewhere. I think. I'm not sure anymore. Pak parë nuk duhet kjo. Aja. E ta që ka me bo, vla, unë e a me shku opet. Me atë njerë mu mara. Prit. Ska dhe dhe ti. Që u dhe zhtash. Spat plin.
Trepi djegje. Polica! Balun. Ha, po bëjka tash me qitë këto. Na njera e bonim këto kishe. Luzer. Më ka vyrë tjeq me asinë. Hale. Që e nuk më ka vyrë tjeq sen. Mire kam po që e kanë shkurtu mos e mujtë dyjarë, ba. Kujte këtu që a ka bëhë të dërë. Du me qit... Gati, s'ko me nga... S'po më vynë senda, jo. Gazi? Mos po duhet me mshel gazi, më vlo, mos po... Unë dalë në rritë ata. Ta është kalë zëjën e ty, happy, happy, bërgë. Po tash kërë ekspedon që me bua? Tash jena real life, nuk jena të bua kaseta. Ma. Qumre? A, diqa. Diego. Happy, happy. All right, what do you say we play a little game? Fuck all you. All you gotta do is light a candle and put it on the cake. Kiss my ass. Ethan, language. There are children in the building. Papa Dean. I think. I'm not sure anymore. A me marë marë unë këto, a mësë me marë. Së përdu me marë venin, hisë së përdu me marë të qitë. Se po kallët ven, apo botë. Më shku me dhejë za to. Hajde, dhejë zëbre. Qiri, qka po krynë qysh edhe qysh krynë punë qiri, s'krynë kur qyri. O, do ma e me e preferu me. Veq nuk jom ka di nëse desim edhe njera, nuk jom ka di a duhet me qitë edhe këto për gazë. Qele, qele, mere. Oke. Jecime. Dhe më jam e preferu me këtu në rezentivu. Ta shnalli u alën sa dush. Ju më përdhitë se në qëfar përdhitë. Se për në ollësh. Happy birthday edhe to you. Ta është si shduft mu kallë podi. Qe? Unë dalë. Që bombja rapin e ti ta?
Не зацеплено. Что? Шпейт мор сокрасити ик. Ик мор ва сокрасити. Пляргона пак машум шо. Едно са секунда. Таш и жду вдика ме красит. Таш! Веќе бону ти нервозија што? Ха! Ики пиктуит. Е, кто наш там умванан зоните? Поблокан? Че ще телевизори? Që kjo e në t'lidhme të dyja të e. Mia! She's alive. Who are you? Where are you? We're just beyond the pier, outside that room. Hurry! Ta zhvim na shumë shpejt. Ethan! The fuck do you want? You? Dead? Guess that's not in the cards. Not yet. Lucky me. Look, unless you have any more surprises up your sleeve. I suggest you. Come mute ke djalin, ha? E jetë kum ja shkatrum. Oh, çka kjo e? Merë se çka se rumi. Oh, ja? E, tash. Çka na vyn neve tash? Normal se na vyn... Kjo Ti po më vyn Bonë edhe ti Edhe ti Normal. I mbusha full prej tash. Mira mor vla u knaqa të bo që si. E, dora është këtu mirë. Po më vynë mi forcu plumët. Qa, ashtu që. Ta shë kem pak ma të forcu me. E, altin se ku marë më në speshat, poni me. A standard power angle design me. Bën me përdorë këto. Për marë që të rëma. Ta shëtu e kemë këto. Që e qëtu me bojmë një save shpejt e shpejt. Aj që ke i ka të zona që kjo. Se vëmi shtine e thet. Ta shëtu me thonë. Ato ty për serum kena. Që du të me dalë sa shëtu. Au. E pashat. Ajo që cilët duhet me marrë. Duhet me kontrolu gjitho qësh se këtu është gjitho qësh me vlerë. Ma keqe që s'kom energji hiqë. Ti këtu, ha? Mundo është t'i qka me këqyrën e qëtu? Control. Qëta e lipa? Kur folin me dalë për këthimi? Qfarë sendi bukur, që t'loj nuk o normale kjo loja. Që atina duhet ura.
Shkum njerë dhe një shpesh që të shvijin e vogël me këshirë që a ka këtë garajë këtu mrenda. Bon. Bon. O, mamre. Pordhicën e kom që tu e paramendoti se kom marrë. Pordhicën e kom marrë në veti. Valla si plumat flakës. Sa dush i kom. Bileti arxhoj dojdo. Opet kësit flakës. Inshallah nuk mbyn më kjo. A pat urk tona? Dhe shta me tona pat rrug s'pat. Ha! I, 3 orë. Po, unë e këmë përzi. Këpi marë altinu, la. Qërë i këta dy e... Ej, zombit. Në headshot e... O! Shpejt e erdhe. Opa! Ka dole... A ku mbrosh, ha? Mama! A, valla pat një celu! O, dhe co! Pluma do t'me t'jepu në ty, më valla! Jes tash! Rëdhët mi plumat altist. Qëri, qëri? Qe baba? Qe baba që i e këqafe me i ere? Opa! Dibrit rëdhët. Qëto? Të këshia mërë burë. Aha. A smyta, a? E ndisha dika. A shkove mu mërë vla. Qyqy. Qin mi pluma mërë. Qa me bo tash vla. Flame round. Tri copoj pasna. Mirë shtu mu i melon tash diqka. Pelo që të përdhic. Edhe kur gjo tjetër his. Bon kjo më marë. Gun power. Qa ashtu veç, veç plumat altis, ami. Qa, e qita u ljubo unë, dhe pluma shu të kani. Eba, ako ma si kese me përzimër, dhe. Edhe që, që kjo më nuk më vynë hiq. Qh, mljodhi. Tela tona. Një save, shpejt e shpejt qëtu. U kërëj, hecim.
When you do be safer. Mia. Chu Mia. Etty? Zoe? Zoe, yeah. Not now. We don't have the time. Sure, not now. Do you have both ingredients? Right. Mary Law. There should be enough, right? If we make them fast enough, my father and Lucas aren't far away. He's coming. Po vjen. He's coming. A pshë sa ma mirë me përkëthim, po është. There's enough for two. Shpejt, baro që si se. Ha, qanta. Ma mërë qantën. We have to make the serum. What's next? There's a boat outside. We'll take it through the swamp. But none of us will get very far without the serum. Po është tire për tirati qëto zemë, rejme se... Seruma? Hey, one of those is mine. Një është jutë? Ha! O, gorilu! Zoe! Get somewhere! Back to the house! I will deal with you later! Fuh, tash më rejme këta e... Do të në vyjt tash. Pa me njëherë do të t'y... Ka dalë, ka dalë, nës pa hi me njëherë, ljopo. Mos pa hi me njëherë, ej. Prit. Pute, Jack. Pod dhema. Hungry, të shash. Ish më standin t'in. Ish të marrën e... Kërë kom altin. A bon që si me provun t'in. Pak, pak, pja heki. O, shoki, ka dojde, jalon jem. Ale, tash të mjerim, ak me ty, tash. O, syni, ta umësha. Dhe shtove, a? Që të pim... Rrim tja... A, në shpetim. Kujki edhe në i syt. Që edhe me vesht për cilë tja... Tu, direkt në syje... Kujt njëg mëre... Riposhta, riposhti. Riposht. Do shku mnajt poshti. Se dhe... A, qa asho. Po syni. Më zhvill. Më zhvill ta më pras synin tem. Pa tjetri. Po tjetëri, qaj. Dë më jupë nëtë. Jupë qashtu, ajtë të më përshrybi poshë. Edhe sa sy i kiti. Mosë qatë. Qështë që këmë vili e? Ja, mora, čo na ma?
Hajde se povipi škola, da. Škola smutno ma i. Fuck you. Ma moramo zbjer pušt. Dogad ja će lova, ali nisu ja njega. Mosu sad, kujki, kujki, 51 trubit za mano. Ovo pa vidim, ajde se on pošto je poštaš. Da žetra ne... Ajde već to, elimination ne bonem. Poškojim taš najem, već je džiro te bojim. Već tu se tu slunoš u mojim dobro. Ja, škola ja. I tam će, ej, neko. I evo. Koji on svit. Svit mu ste pavša. Ajmo ne get you, hajde, hup. Hup, svit mu ste pavša. Če? Čekuo bre. A, već da je pljum beti bre. Al tim. Kum dokad već da će svi kam beti. Sad spošt, sad spošt. Sad spošt isam. Ekola ću ven. Ekola pogleda, ekola. Mosa čar. Iki. Iki. Počem katu te. Repertirat mu ne? A, kada on... A, me biti in funde. Ča da mu bote? Meni je rovno tu me ik pošt. Če? Kaj ča kom ljel? Reća kod dok ne umrije. Dok me tkol pak za mnom. Tašku! Kum kopije. Jena tu jedan džeka pa kapak. Taša je kada ne, te kada pošti. Po tašo, nisi... Ovo špet! Čašo. Unijem, čeće, čuoš ti mi prime i ovom pite. Ti doš mi prime za mene. Komore. Sunin, sunin.
Ki edhe shumë sys, shpirt jam. Unë jam përbit dhe shtu. Ma mërë e mos pështuj. Mos pështuj se se të lezit. Shkoj syni. Edhe i sy i ki. Tutno në zemër. Tutno është këta dy për qatë sy ka hi. Uo, ka qartët. A ka i dalin syt, aso ka i dalin. A tu i pnet, a? Ti vrejt e brej dhe pak. Këtona, pruje. Pruje, pruje synin këtona. O! Qfar fati ki mërë? I'm gonna get you. E di që kime në zona, mo. Do shme prit pak. Do shme prit pak për me në zonë, shpiti jenë. Unë e kullë në këtu. Jo ti. Po tjetëri. Po syni tjetër. Po syni tjetër. Ti vrejt pak. Ale, ale, këtona. Qete, qete, qete. Skon pluma. Qashu. A u tere pa ka? A ki mo? A ki mo syna? Ka kap nervoza për kërë. A i kja? Po! U, ku më kap je. Ave që ka qa? Ave që ka qa? Spot e kur gjo ma shumë, a? No, I've seen everything. Oh, prejt në minutë shpirë. Po që jam ka tu të... Përdore s'ta se rumin. Ah, dhe ta... Ja, po të sërëm në gjithë syni që ta kom blonë. Zdi jam ka prejkë, mëna e që tash... Dytën herë. Tu dekë edhe po mundohet me mbraje. Po, më shushë që mirë. Jetë. Jetë zgroj, shpirët jetë. Shkoj se rumi, gjuj, gjuj. Mija po në pret. Ta shto mundet me bloku zoni e jaronat e mi. I had to use one of them. There's only one left. There's only one left. There can't just be one. No. I'm sorry. I really am. But Zoe will be able to guide the two of us to safety, and then I can come back for you. Go! I don't want to hear it, both of you. Just go! Yeah. Go! My place is here. With her. Don't be ridiculous. You forget. Unë këta e shërova s'kom dit. Zoj në shërova këto e lashë zombi i vonë.
Çka tash me bune? Zdi vla që ka bëhë këtu. Thank you. I can't believe you chose me. Mia's no good to anyone right now. But we might make it out of here in one piece. Well, so. I want to know what all this is about. Starting with Mia. Që mi mu komt. Mia came here with Evelyn. That's how it started. Far kom ve une. There's the boat that Mia came with Evelyn on. Oh, what the? Çfarë ani? Let's go take a look. I'm not going back there. I gotta know what Mia was up to. What the hell is that? It's her. Evelyn doesn't want us to leave. No! No! Evie! Please! Evie! E myti, aja qika e myti. E qa kish bo nëse kësha shërua tjetërën, mëre. Ta shë dhe pak të ndalet kamera. Mami? Kur më ndalet kamera, qka u bo të ashtë? To ne vazhdojmë pjesën tjetër. Futon kjo anije. Ha? Veç tona du me hetë. Mosëm shtiri... Ha? Ethan. Që të pas kanë bo me kry, a më në loj kur lunë është pa kry. Ato këmë ja demonstru fun lojës, jo fun videos, po fun lojës kini me pak klipin. Shumë interesant, ku e qaj mërë vlog kjo. Që të dritat fort për... Pom tutin. Erda. Aj ku përna shtin këto sende më burë. Veç dej ku e këtu vetë? Këto në tash. Të për nësë me ngajtë kjo. Pikujtohet kësaj diqka. Ka hek keq. Nga mëra qik. Kur gjojt s'ki. Qëfar skulpture për njerëzve e... Ku... A në të shku mirë... Kati pari, dytë, i tretë, ku sa katë qëtu... Halo? Mos veç mos në delë dikush të ashtë, ha? Ku? Toni o ndekën, sa. Kush më revrojti? Qeni të folë, unë e më këtu me juve.
I don't know, but... Look, let's go this way. Maybe we can get out of here. Poști în școală. Poști vie de une. Po, duot njere. Hajde. Ka shme kontrolu njere kaj... Ku duot ash? Me bo me mdall fara sinet të ngaj, tash shpirtin shë. Qërë që po të qeka veç një rrugë. O, petë poshtë me shku. Hello. Këto nësë po bënë? She's not my child. Oh! Om tute me. Um shef për dikujna. Om tute mërë hajnë. She's inside me. Oshtë mranda me, oshtë mranda e gjithë kuj. Kërkësa. Se njeni pa të vërë. Pas ka kurzioj që këtona. Pse mora Emily i kiboj që se i farë kërdije. Qao boni, ha. Që to pëndijen, ba. Që që shpimyt, pa pik shpirë ti pimyt, ha. Po, mora e po të kujto. What? What are you? Po ta shune... Sa ka dare po jetë. Se që... Së mërë ma shpet. Este... Mere qikin që... Po duhet me shku tash ma... Që shkallat. Mosë tut një. Jo, ha zemrë, mosu tut një ti mësli vetë, po ka... Ka dasht me ikë edhe unë betë që aty. Shara një e... Mundë në mërë me konë familja? Qa po... Paja komërë. Mamë, s'pëm shëllë dherën. Kuku që t'i kusha tona. Pret! Ja zbon. Erë, o ka vjenë qaj. Pas osigurese na vynë. Që osigurese? Ta marrë zemrën e konsiguresen e ti ri. Ta në merëna me ty. Hinta shtona, bravo. Ho. Nice. Kati pari, dyti, treti, katërt. Ka përshkojmë zdia zvet. Përshkojmë dytin katë një. Kjo hi më rëndë. Kejtë fëmë dhe dërsajnë. Hello? Që ku kam pret qika e.
Çamurmak istiyor. Why? Sıçrayış bu lan ses. You need to remember, so we can be a family. А мы нужен по акшлу та же баса, а под пенгон, а? По тот кшюре кассеты. Пекшюрим се с кем чекам его. Мекшюр театр. Пекшюрим та же дот мелюй, дичь как умедит. Фальни че удаль камера. Понаваждой ме крючит пьес. Черту че паха мея. Ulu mustandin. But it serves me right. It's my fault she got out. Yeah, it is your fault. But that doesn't mean I'm gonna let you die. She didn't attack you? It's part of her imprinting protocol. I can't believe this is happening. E dishes covent musum dhe mroma net. It has her tissue sample. Fix this. Okay, Evie, where are you? Çuş mekşür doğru mu bu? Aha. Şvar sine pasnaye. Kiysen? Meşto. Babam. Kudu taş. Climb up. Kıyıp ne elbaz. El taş çıkan bu. Oşt ofer. Tëm kohën për këqyrë orën vetë kjo. Pesë mëjë, tre mëjë. Pisa tjetër që ko këtu. Pluma. Ha! Mos po më hanë mëre. She's vomiting. Damn, we'll have to reset. Alan, Lemro. Vomiting. Far more in excess of her body mass. Oh, great. We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up. Lemro, Alan. Right. We need to find her and fast. This is getting out of hand. Agreed. Kaçal kampelçen çıkıyor. Offer Call of Duty çıkıyor. Krejt qka ka, shkrejt që sende qka në qëtu në për tavolinë, na duhet një marë. Second floor, këtu kemi është drypa. Që. Ade mo, qa he, kam e të mytë. A di që mo? Spi mytë ka kjo. Së për mytë kam e njerë e vlo. Ha! Prekë on. E prekë on. Për presim liftin. Së kem që kam e bot jetë. Kuku! Po shkojmë bashkë të poshtë të zamër. E di që dhim ti. Qysh më rdo? Qa është?
Кайена, что? Полный здичка тут мы больно, что ли? А кейт, что че, это пак плюма помлен, а? Че мы будем пак плюма, что? Нисте котер, нисте штат. Edhe 50 pluma duhet me dronën ty. Mas, mas jem. Ha? Mos u bë nervoz. Qa komore? Spo kom, qka që të më shtin? Edhe kjo muzika mi shti nje që bombe. Qa kome bombe bombe. Ha. Po kanë dirë dikaj. Që që që. Qa ashtë. Që kua. Iiii, se kapen të këto pluma, se kapen. Ha, dhe zemër. Në dhiste 5 pluma i kom shërri teje. Pse po vivu në qësu? Aj, malo që kjo. Që këtu peqet si një te dera e portokalt si një farë. Qala që ajo zi. Ellen, I think she's on the other side of this door, but I don't have a key. Try to melt down the lock. You're on the bottom level, right? Check our luggage. I shouldn't check what's to. Which only pluma block? Who's your mushroom zoo? Kom nevoj mu marrë me... me bombe. Korosive. Qo kjo malo? Zdo që t'in derë mi qitë. Kiselina? Hello? Are you mad at me, Mommy? No, Mommy. I'm not mad. Wait. What did you call me? Just I don't mommy. Want to live in the lab anymore. I want a house. And I want you to be my mom. Okay, Evie. I'll be your mommy. Just come back with me. Right now. Okay? Qa me bomër vlaun e këtu? Ha! Evie, wait! Did you find her? Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Those things are everywhere. I told you so. Gjithka janë po të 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 sanë, po që... Are you okay? Që me bo të shune, që janë ata zombi këtu, a... Edhe mi isti 4 pluma në shanë zhe. Aha, qërë kosh një.
Ty. A bon to ona mamy psy kuku odejmem zon gorszu. Aj sej presto. Предпадание ардешо. А де е? И као не. Ай па ти ки е да ти? Шием. Куку, Сань, Сокси. Чуть швей. Поик. А как плюма? О, мерден-то. Ух ты. Швей. Чаме го ме катерте треплю мовна. Машум плюма. Опять пом долго с этим басом дива дикон. Да с этим плюма. О! Фрия, море! Икташ, шо ма? Ку, с вам плюма, мо. О, куку, кам ги най. О, куку, мерд. О, куку, мерд. А бо ме джуть бомбе. О, куку, мерд. Шпейт, браке. Браке, нерд, шпейт. О, мини, врага. Я. Ах! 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 Куку! Emergency safety lockdown system has been engaged. Кому херба? Е, чекиочка ожло? Чу-чу, дера облокуй. Со шта е кто? Ивс апстерс, потот Иво Шнельт. Алан? Алан, where the hell are you? Мера не хепа мор потан дин помбино медичка. Продорек шо, цах, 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 цах. Пиктуй доля. Exit. Плюмат по мвин. Это чека сирена, че бандит. Там, лёды бор. Чека по вин ток то бомбе мордя. Купнула се туша тит.
Çak boş su. Hello everybody. Этим кто? Это не это. А вин ты трэш я? О. Куешь мир то? Дулем. Ah, çünkü. Şu yerde işte o pes. How did you get here? Where's Evie? She's out of control. Without the treatments, she's deteriorating. Well, it's a good thing we're already dying. Don't say that. Ma, so nervous. She trusts you. That Kabesu, bitchy Vogel. Evie, no, Evie, Evie. Alan, listen. I didn't mean to call you that. She's trying to get control. You have to fight her. Stop! Stop right now! Don't touch me, don't! Sen işte bitch mi? Ama çatsa. Чего? Ремонт боник что? З. Чо мы тут дрза? Айде. Айде ка доле, ет. Че не? Të dera, ju ullodha mo të lujt besom një. Qa ko këtu? Laptop, shpejt një laptop. Shkrujsh ty, YouTube? Që një video ku ka këtu veç? Screen recorder. Ha? You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say. Piktuj ti ka çu kjo mesazhat. Stay away. Away. Forget that you ever knew me. Ju smojone me taru zemra. Have a good life. Hecim, hecim, faleminderit, mos komo mosh ti diçka. Me plagos të është janë. Vazhdojmë. Ku e myti kjo e. Ku. Të qënë ka bënë e. Që ku kam të pësevë. Kajtu kësh veqajet pësevë ka nejtë aty. Ku. Mama mia. Dish. Milajt i durët. Që këtë me thonë milajt durët. Nësë këni ditë. Për kajtë vazhdojmë tashme.
Yes, Evelyn. Ona to Mendoza. Can we be a family like before? No. Yeah. We can't be a family. We were never a family. We will never be a family. Cosa I don't need you anymore. Anymore. Adale sentute. Pisai che vogel. Kaseta, bolle ke... Ha! Sejvi. Hade. U kry kjo. Shok na vazhdojmë. Ma mërmendje se u ka pëlqyer kjo pjesa dhe pjesa animet vjen shumë shpejt. Shihim video nashme.